njujorkeze do të sjellin artin e tyre në Shqipëri. Janë pikërisht Frae dhe Mazz, të cilat do të performojnë në Tiranë dhe Durrës për publikun ardashës shqiptar. Të dy artistet kanë një karrierë të gjatë artistike, ndaj dhe janë mjaft të preferuara në Amerikë. Frae është kompozitore, bateriste dhe ambasadore e kulturës pikërisht në New York. Ajo është gjithashtu edhe pjesë e botës akademike, duke trajnuar student të Middle Jazz Academy. Artistja ka performuar gjithashtu edhe për artistë të ndryshëm të jazzit, hip-hop dhe shumë rrymave të tjera muzikore. Në vitin 2013, ajo ka performuar dhe në shtëpinë e bardhë për presidentin Barack Obama. Mazz, violinista njujorkeze, ka filluar të luajë violin që në moshë 7 vjeçare. Ajo ka eksperimentuar në shumë drejtime, jo vetëm në muzikën klasike, por dhe në rock apo muzikën folk tradicionale amerikane, dhe vitet e fundit dhe në rrymën hip-hop. Mazz ka performuar krah emrave më në zë të showbizit muzikor, si Moby, Kanye West, Jay-Z e të tjerë. Dakor, mirë, prezantimi u bë nga inserti i bërë nga Suada Daci. Kemi të ftuar dy muzikantët dhe asistentin e zyrës së marrëdhënieve me publikut të ambasadës amerikane, zotin Brian Sid. Përshëndetje. Përshëndetje. Dhe Mirela Çili, e cila do jetë përfyesja sot e tre të ftuarve tanë. Është muaj i historisë dhe kulturës amerikane, po më së shumë të historisë afroamerikane dhe në gjithë botën ka aktivitete. Pse ndodh ky lloj parafrimi nëpërmjet kulturës? Pse keni gjetur këtë mekanizëm si ambasadë për ta bërë? February is actually the African American History Month, and embassies around the world celebrate it. Why did you choose the cultural approach, bringing an American music group to Albania to celebrate African history? Oh, Arbor, that's an easy question. Black History Month is incredibly important for us because of the depth and the deep roots of African American culture in the United States. Muaji i historisë afrikano-amerikane është shumë i rëndësishëm për ne për shkak të thellësisë kuptimit të tij dhe rrënjve të thella të kësaj kulture në Shtetet Bashkuara të Amerikës. In the musical field in particular, there's really no aspect that is untouched by the history and the culture of African Americans in the United States. Dhe veçanërisht në fushën e muzikës nuk ka asnjë aspekt që të mos preket nga pikërisht nga kjo kulturë afrikano-amerikane. It's an incredibly important part of our history, the good and the bad. Është një pjesë e rëndësishme e historisë tonë, me të mirat dhe të këqijat e saj. And the musical skills, particularly that our two guests that we've brought to Albania, the musical skills that this type of culture and this type of history represents are, in my view, phenomenal. Dhe muzika dhe kultura që kjo lloj kulture sjell dhe sigurisht në këtë rast me të anë të ftuarve tonë këtë vit në Shqipëri janë vërtet të jashtëzakonisht të vlefshme. Si muzikante të dyja, si jeni ndjer në këtë mënyrë komunikimi të kulturës afroamerikane, por që tani është amerikane në vetvete, me publikun shqiptar? As musicians, how do you feel, while interacting with the Albanian audience? You represent the African American culture, or now basically the American culture, or you are the jazz ambassadors. How do you feel while interacting with the Albanian audience? Well, very important in African American culture is participation. Në kulturën afrikano-amerikane, pjesëmarrja është një element shumë i rëndësishëm. We recreate a space very much like a traditional African American space. Ne rikrijojmë një hapësirë që është mjaft e ngjashme dhe mjaft e afërt me stilin afrikano-amerikan, hapësirën e afrikano-amerikane. We've had some wonderful experiences with students. Kemi pasur eksperjenca të mrekullueshme me nxënësit. And they sing, dance and clap with us. Ato këndojnë, kërcejnë dhe bëjnë shuplak bashkë me ne, me ritmin. It's been beautiful. Ka qenë shumë e bukur. Ju keni bërë një shfaqje në Durrës dhe tre
masterclasses, leksionet, themi, marrëdhënie me studentët, sa njohin ata muzikën dhe kulturën tuaj? During these 2 days, you have had 1 concert in Durrës and 3 master classes with different age groups. What do you feel? How much do they know of your tradition and African American culture and music? Oh, I feel like they got a lot out of it, actually. Mazz mendon që ato kanë mësuar shumë në fakt gjatë këtyre masterclasseve që ne kemi organizuar, but how much do you think they know about it? Before we came, or? Before. Oh. Or they knew, let's say. Oh, that's a good question. Well, that's kind of the point of the program, right? Ky është dhe qëllimi I programit, për të sjellë kulturën e tyre. Friend, probably you. Ja, u bëj këtë pyetje How do you pasi feel it? kultura në të gjithë botën është mediumi më I thjeshtë për të komunikuar nga një kulturë në një kulturë tjetër. Dhe doja të dija sa e shtrirë është edhe pjesa e muzikës afroamerikane në Shqipëri dhe të ekspertët ose dhe njerëzit që janë të prirur për dëgjuar këtë. The reason Arbor is asking the question is because music or art or cultural forms are usually a media or medium to communicate values and different cultural aspects from one culture to the other. And how do you feel that this kind of music or the art that you do is actually giving or sending these messages, giving the information about your culture to the students? Well, we give the students a gift. Në fakt edhe gjatë masterclasseve, Frae dhe Mazz vazhdimisht thonë që ne ju sjellim një dhuratë, pra ju japin nxënësve një dhuratë, pjesëmarrësve. We teach them some traditional songs that they can take with them. Ju mësojnë atyre disa këngë tradicionale të kulturës së tyre që mund t'i marrin me vete. And as a result, I believe that they also have an experience that they can take with them because we don't talk at them, we have them become a part of things with us. Dhe ne shpresojmë gjatë kohës që ne bëjmë këto mini leksione apo masterclasses, siç I quajmë, ato përfitojnë dhe një përvojë të ndryshme nga ajo e tyre e zakonshme, sepse vetë artistet nuk është se thjesht ju drejtohen atyre duke folur me ta, apo duke ju dhënë leksione atyre, por I ftojnë ata që të bëhen pjesë e gjithë përvojës së tyre, edhe kësaj kulture. Sot është shfaqja e fundit? Tonight is the second show and the last night Yes. of the concert. Ku do bëhet edhe si I bëni lajmërimin, si mbani kontakt me njerëzit që mund të jenë të How përdiskutuar did për you ta? announce it? Where is it going to take place? Well, How did we invite the guests? It will be at the Daily Bar. We announce it like we announce most things on our embassy Facebook page, which if you're not a friend, you should go join. Koncerti sot do të jetë në Daily Bar në blok, atje ku të rinjt vazhdimisht qëndrojnë, ish Davidov Bar, dhe njoftimet ne zakonisht I bëjmë si në shumicën e rasteve nëpërmjet website-it të ambasadës, nëpërmjet Facebook-ut, nëse nuk jeni miq të ambasadës në Facebook mund të bëheni dhe të merrni informacionet e tjera. Pikërisht për këtë thash që t'ju ndihmoja pak që ta zgjeroni. That's the purpose, to ask you to invite more friends to your Well, in Facebook page. in that case, come on in. It's a great party. Sot repertori cili do jetë? What is going to be your repertoire tonight for the concert? You know, we haven't decided yet. Se kemi vendosur akoma. But we will probably play a combination of traditional African American songs and originals. Por besojmë që do t'jetë një kombinim I muzikës tradicionale afrikano-amerikane dhe pjesë origjinale të kompozuara, pasi edhe vetë Frae dhe Mazz janë kompozitore. Frae, çfarë është muzika tradicionale afroamerikane për ata që nuk kanë ardhur në kontakt? What do you consider as traditional African-American music for those who don't know what it is? The spirituals, Negro spirituals. Spiritualet e afrikanëve. These songs are the foundation of the blues and jazz, which grew rock and roll and all of the music that comes out of. Kjo muzikë është në fakt janë baza jazzit dhe bluesit mbi bazë të cilave pastaj janë ndërtuar dhe kanë lindur dhe rrymat e tjera muzikore, rock and rolli, popi e tjera me radhë. Emrat më të mëdhenj të repertorit që mund të rikrijojnë përveç kompozimeve tuaj që njerëzit mund të njohin? Some of the big names of the composers or music songs that you will be performing by big names or Traditional melodies sometimes are not
attributed to composers. Melodi tradicionale zakonisht nuk i atribohen kompozitorëve të mdhenj. Because they were created by the people. They were just created, yes. Sepse janë krijuar nga vetë populli. A do ketë dhe emrat mdhenj, për shembull siç mund të jenë saksafonist ose këngëtar të bluesit ose të jazzit afroamerikan? Will you do sort of cover of other big names of jazz or blues? Maybe they should come and find out tonight. Ndoshta të vinë ta zbulojnë. The beauty of their program really Bukuria e koncertit të tyre në fakt, e programit të tyre. that they create, they innovate as they play. Është elementi i krijimtarisë, inovacionit në kohën që ato në fakt fillojnë dhe bëjnë koncertin. Which is really indicative, one of the reasons this is a cultural program for the American Embassy. Dhe kjo është dhe një nga arsyet që pse ky është një nga programet kulturore të ambasadës amerikane. Is that not only is it an expression of free thought, free thinking, and creativity, Sepse kjo nuk është thjesht një shprehje e të menduarit të lirë, e të mendimit të lirë dhe e krijimtarisë, but it's a history lesson. por është edhe një lloj mësimi historie. Many of the songs that they play, like Frae was saying, they have 200 years of history behind them, and they're rooted in the history and the culture of African Americans in the United States. Dhe shumica e këngëve që ato performojnë, sidomos nga këngët tradicionale, mund të kenë një histori rreth 200 vjeçare, të futur thellë në rrënjët e kulturës afrikano-amerikane. Dakor. Mirë, kaq kishim kohë për sot, ju faleminderit të katërt që ishit me ne. Thank you for being here. Mësuam që ka edhe muzikë tradicionale afroamerikane, e cila është popullore në farë mënyrë siç mund të jetë muzika jonë. Ju ftoj që sot të shkoni tek Deli Bar në blog dhe të keni mundësi ta shihoni këtë nga dy artistë me famë shumë të madhe. Ne pafshim bashkë.